New York, Washington dhe Pennsylvania u zhvilluan ceremoni solemne për nder të viktimave të sulmeve terroriste të 11 shtatorit 2001. Rreth 3000 njerëz humbën jetën në këto sulme të organizuara nga Al-Qaida. Presidenti Obama u zotua se do të mbrojë vendin ndaj kërcënimeve afatgjata, edhe pse ato mund të jenë të ndryshme nga kërcënimet me të cilat Amerika përballej në vitin 2001. Në komentet me rastin e 11 shtatorit, presidenti nuk e përmendi drejt për drejt krizën në Siri. Kandidati demokrat Bill de Blasio siguroi shumicën e votave në zgjedhjet paraprake për kryebashkiakun e New Yorkut. De Blasio udhëheq garën me mbi 40% në kampin e kandidatëve demokratë. Antari i Kongresit Amerikan Eliot Engel paraqiti në dhomën e përfaqësuesve një deklaratë për të nderuar Azem Majdarin, udhëheqësin e lëvizjes për demokracinë në Shqipëri në 15 vjetorin e vrasjes.